Të vdesësh e të mos kesh vend për të varrosur. Ky është problemi që po përballen banorët e qytetit të Lezhës. Hapësirat në varezat janë plotësisht të zëna, madje janë shfrytëzuar edhe rrugicat e rrugët brenda varezave. Aktualisht, në dispozicion të 40.000 banorëve janë vetëm 15 vende të lira. Alarmi për këtë situatë është dhënë prej kohësh, por që nuk ka marrë vëmendjen e bashkisë Lezhë. Drejtori i shërbimeve publike në këtë njësi vendore, Ndue Lushi, thotë se në buxhetin e këtij viti është parashikuar blerja e truallit për vareza, por vendi mbetet problem, pasi nuk është gjetur ende. Realisht jemi në një vështirësi dhe në një situatë që jo e këndshme. Megjithatë, në pyetjen e kryetarit të bashkisë, bashkia e Lezhës ka planifikuar në buxhetin e vitit 2017 blerjen e një sipërfaqe nga 10 deri 22 tokë për varreza. Por teksa kërkojnë vend për varreza, Lushi ka edhe një opsion tjetër zgjidhjeje. Mungesa sipërfaqeve të lira për këtë lloj problemi lind nevojën e një alternative tjetër, siç e ka bota për shembull, varrezat murale. Duke ju referuar statistikave të të vdekurve gjatë vitit 2016, hapësira që ka aktualisht në varrezat e qytetit mund të jetë mjaftueshme vetëm deri në muajin mars. Në këtë situatë, shpresa e vetme është që numri qytetarëve që ndahen nga jeta të jetë sa më i pakët, derisa ky problem të marrë zgjidhje.